Mediat greke vazhdojnë të pasqyrojnë lajmin e arrestimit të 28-vjeçarit shqiptar Aurel Kurti nga Korça, që akuzohet se mbylli për 2 vite gruan brenda duke mos e lejuar që të dilte nga shtëpia dhe i dhunonte. Por 28-vjeçari foli nga burgu për televizionin Greg Star duke rrëzuar akuzat që janë ngritur kundër tij. Është gënjeshtër që e kam burgosur. Ditët e fundit më bëri disi sepse donte që ne të largoheshim dhe të shkonim në Angli, ku ishin kushërinjtë e saj. Nëse do të donte të divorcohej, mund të më thoshte. Erdha në Greqi sepse doja një tjetër jetë, i kisha thënë shumë herë të dilte dhe ajo nuk donte sepse thoshte nuk mundemi. Punoja nga mëngjesi në mbrëmje dhe shtëpia ime ishte gjithmonë plot për të dhe fëmijën. U grindëm se donte të largoheshim, tha 28-vjeçari, duke ju referuar fëmijës së tij, ajo shpreh, më interesoi vetëm fëmia im dhe kjo është jeta ime. Prandaj kam punuar kaq shumë orë që të mos i mungoj asgjë. Për ngjarjen ka folur edhe fshinja e cila ka shkuar në shtëpi kur ka dëgjuar britmat e 22-vjeçares dhe ka njoftuar policinë. Ajo deklaroi se është sulmuar nga 28-vjeçari shqiptar, nuk e kishin parë kur vajzën dhe fëmijën, dëgjuan brisma dhe tham se po e vriste. Shkova në shtëpi, trokita në derë dhe fillova të bërtas që të hapej. Ai doli nga dera dhe filloi të më shtynte, tha gruaja, dhe shtoi, pash vajzën dhe foshnjën nën krevat duke qartë, fatmirësisht në atë kohë erdhi policia.